Ne mund të këndojmë çunat si unë dhe ti. Çunat si unë dhe ti janë të lënduar. Çunat si unë dhe ti i kanë diskriminuar. Çunat si unë dhe ti shkojnë nominime. Çunat si unë dhe ti. Hajde këtu ta këndojmë për gocat të qeshin, hajde këtu. Hajde këtu. Hajde këtu të qeshin gocat se lam nam. Hajde këtu. Hajde këtu, ç'bëj. Hajde këtu, hajde. Hajde këtu. Çunat si unë. Dhe tani është dueti i famshëm, është Lektyra dhe Sniçi që këndojnë çunat si unë dhe ti. Ne, do, po, është si koka, si, tham, si tham atë që me kokën ulur që rëndësi ka pjesëmarrja, e po, kupton? Jemi të mërzitur. Okej, okej, të mërzitur. Jemi shumë të mërzitur edhe sa na kanë sjellë, e kupton? Na na kanë sjellë që të përshëndesim në finale, e kupton? Edhe jemi shumë të mërzitur, shikojmë njëri tjetrin këtu. Thot Ledioni, jo mo ça bëhet? Jo, rëndësi ka pjesëmarrja, nuk ka. Nuk është. Thuaj, thuaj, pa qeshur tani. Rëndësi ka pjesëmarrja. Rëndësi ka pjesëmarrja. E fillojmë. Okej. Çuna si unë dhe ti janë të lënduar, kanë diskriminuar. Çuna si unë dhe ti i kanë diskriminuar. Çunat si unë dhe ti shkojnë në nominime. Çunat si unë dhe ti fitojnë televotime. E kam një vend edhe për ty finalen time. Aty ku ti për mua. Fiton nominimin. Aty ku publiku për ne të dy do marrë vendime. Ai është vendi që divanet i ka tretur. Ai është vendi ku me vota do të bëj të vdekur. Edhe mbaron kështu. Edhe mbaron vetëm kështu. Mbaron vetëm me çunat si unë dhe ti. Faleminderit shumë. Bravo! Hajde, ja, qeshën gocat, urdhro. Më restis, më. Ç'të bëjmë tjetër? Urdhro. Ç'të bëjmë tjetër, mo? Ej, nuk ka, nuk është shkua me kajtë, o bab. Është shkua, po, me kajtë është shkua. Po, me kajtë.